Po shëndetit të gjithëve, vazhdojmë me ciklin e ligjeratave nga lenda zjedhore, citologjisë u mikroskopike, nga katedra histologjisë me embryologjitë, të fakultetit të mjekësisë, Universiteti i Prishtinës. Këto ligjerata jenë në formatin audiobook dhe bazohen në dispensën e përgaditur në vitin 2010 nga profesoreshët Drita Belegu dhe Ruke Beqiraj kështë me ka vitullin e 6, lëkura dhe epitele tjera. Filloj me epidermisin. Epidermis, qeliza e shtresës germinative ose shtresës bazale, stratum germinativum. Qelizat e shtresës bazale ose germinative ose stratum bazale, janë në kontakt me dermën. Këto qelizat ndahen dhe diferencohen duke krijuar qelizat e shtresave të sipërme të epidermës, duke i zëvendësuar ose plotësuar qelizat eventuale të shtresës korneale, të cilat humbin gjatë arrënjes ose deskuamimit. Qelizat bazale germinative kanë formë shumë këndshi dhe posadojnë bërthama në qender bërthama përmban një ose më shumë nukleoluse, kurse shtresa a holë, kromatinës, për e kromatinës së dendur përfutet për qapën e brendme të mbështjelsit bërthamor. Citoplazma përmban një numër të matë të tonofibrileve, prej të cilave shumica janë të bashkuara në tufa ose tonofibrile. Ka disa cisterna të shkurtëra të retikulumit endoplazmatik, ndërsa grupe të ribozomeve të lira janë të shumëta. Në citoplazma gjendet një numër i përhershëm mitokondrash dhe granulash të melaninës, ose melanosome. Melanosomet, melanosomet burojnë nga melanocitet dhe mund të gjenden të veçuara ose në grupe me madhësi të ndryshme, të mbështjella me membranë. Granulat e melaninës janë më të shumta në qelizat e shtresave të poshtme të epidermës. Të gjitha sipërfaqet, si ajo bazale dhe ato laterale, janë të çrregullta në plika të ulëta dhe të valizuara, ndërmjet qelizave fëqinje janë të radhitura dezmozomet ose makule adherens. Në këto regione, hapsira intercelulare është të tërthora zi rrët 200 angstrom dhe është e mbushur me substancë me të dendur, paralelisht me plazma membranat, dhe njëher e përforcuar me via shtesë. Në si përfaqen e brëndshme të plazma membranës, gjendet një flak e dendur nga kryesat citoplazmatike disa tonë filamentet citoplasmatike konvergjojnë në drejtin të kësaj kryeset të dendur, në si përfaqen bazalet të qelizës e cila vendoset në por për këpjes e qelizës nuk është në kontakt direkt me qelizat tjera, gjenden gjysme desmozomet ose hemidesmozomet. Qeliza është rejsës gjembore ose stratum spinosum. Shtresa gjembore ose stratum spinosum vendoset në bi shtresën bazale të qelizave germinative. Stratum bazale ose germinativum dhe stratum spinosum se bashku formojnë stratum malpigi. Qelizat e stratum spinosum paracesin shkallën e partë të diferencimit të qelizave bazale në procesin e keratinizimit. Në shtresat e sipër me të shtresës gjembore, qelizat janë pak të shtypura dhe kanë në qender bërthamën e cila përmban bërthamëzën. Tonofilamentet citoplazmatike të këtyre qelizave janë mirë të organizuara në trupa ose tonofibrile, të cilat janë të kthyera në drejtim paralel me sipërfaqen e qelizës. Albuminat e tonofilamenteve kryesisht sintetizohen me ndihmën e ribozomeve dhe paraqesin stadin e parë të formimit të album të proteinës fiore keratinës. Granulat e vogla janë të rrëmbullakta ose ovale dhe pa po ashtu gjinde në shtresat më të sipërme duke se këto formacione kryojnë në afërsi të aparatit të golgjit dhe posedojnë në ndërtim të brendshëm lamelar dhe të dendur. Êshtë të qaruar se këto granula bashkojnë me plazma membranën dhe lirojnë për mbajtjen e tyre e cilë ambulën si përfaqen e qilizës me një shtresë mbrojtëse. Për këtë arsye, ato quhen granula të mbështila me membranën si përfaqet e qelizave janë shumë të shregullta me këto kreshta dhe zgjatime citoplazmatike ose gjemba ose spina. Këto zgjatime kontaktojnë me ato në qelizat fëqinje dhe në këto regione gjenden edhe desmozomet, makulaj adherens. Mitokondret janë të shpërndara rrët bërdhamës. Ribozomet citoplazmatike nuk janë ashtë të shumëta, si kurse në qelizat e shtresës bazale. Qeliza e shtresës granulare ose stratum granulosum Qelizat e shtresës spinoze formojnë shtresat qelizat e shtresës granulare ose stratum granulosum të cilat janë të radhitura në një dhe në katër shtresa. Qelizat e shtresës granulare janë më të shtypura se sa qelizat e shtresës gjëmbore dhe përmbajnë në granulat të keratohialinës. Këto granula përbëhen nga krijesat e masës e dendur në formë këndore të selet janë në lidhje me tufat e tonofilamenteve. Me ndohet se mendimen e këtyre që liza sintetizonë substancën e dendur e cila pastaj vendoset dërmjet tonofibrilleve të cilat kanë egzistuar më parë. Ka disa mitokondrie, kurse ribozomet gjende në citoplazmën dërmjet granulave të keratohia Bërthama është e shtypur dhe mund të jetë pa bërthamas zgjatimet si përfaqësore nuk janë aqë të shumëta, ose të shprejhora, si kurse në ato në qelizat e shtresës spinoze, por desmozomet në desin. Kur granulat e keratu hialinës arinë në maksimumin e madhësisa, qeliza hum bërdhamen e saj dhe organelet qelizore në të njëtën një kohë edhe afsin e saj për sintezen e proteinave. Qeliza e shtresës e brinjëzuar qelizat e stratum granulozum shtypen dhe bëhen më të sheshta, humbin për dhe organelit, duke formuar qelizat e shtresës e brirëzuar, ose stratum corneum. Në regionet si qënë shuplakat dhe tabanet, ku epidermisi është i trashë, ndërmjet stratum granulosum dhe stratum corneum gjendet stratum lucidum, kurse stratum corneum është posasirisht e trashë. Qelizat e stratum corneum janë në formë lusë pashtë të shtypura dhe të gjëra. Citoplazma e këtyre qelizave nuk përmban organele, por është plotësisht e ngushtë, e ngjeshur me filamentet të imta të vendosura në matriksin e dendur. Filamentet janë të ndërtuara nga albuminat dhe paraqesin tona filamente, të cilat janë formuar në shtresat e e poshtme. Ndërsa matriksi interfibrilar i dendur mundet me qenë kit keratohialina, e cila është sintetizuar në stratum granulosum si përfaqja e qelizës mund të ketë kreshtat të gjëra dhe formë këndore për zgjatimet e shumëta dhe spinat ose gjembat e shtresave të ulta zhduken. Desmozomet gjithashtu ndryshojnë do në ndërtimin e tyre dhe paraqiten vetëm me një pllak të dendur në vendin e hapësirës intercelulare të mposhtme. Plakoza është e ndar nga membrana qelizore të trasha me një hapësirë ose çorje të holla dhe ajo eventualisht degenerohet dhe zhduket. Këto qeliza janë produkt i fundit i procesit të keratinizimit. Në stadet përfundimtare të keratinizimit, grupet sulfhidrile të albuminave oksidohen në disulfide për të cilat mendohet se e, nga ato varet rezistenca e madhe e stratum corneum, në shumë substanca, kryesisht enzimet si që janë tripsina, bazët e holuara dhe trecit organik. Qelizat si përfaqësore të stratum korneum, pandër prejre deskuamohen dhe bina ose shkëputen, pasaj zëvensohen ose regenerohen me diferencimin e qelizave nga shtresat e thella. Qeliza e Langerhansit Qelizat e Langerhansit gjendën të vequara në shtresat e poshtme dhe të mesme të epidermisit. Ato kanë formë të çlëgut me zgjatime të cilat shtrihen ndërmjet keratinociteve. Bërthama e cila gjendet në mes është e lobozuar kurse kromatina në periferi të saj është e ngjeshur. Kompleksi i Golgit është të mirë i zhvilluar dhe duket në formë të togjeve të përbëra nga lamelat membranore dhe një numër të madh të vezikulave të vogla. Retikulumi endoplazmatik granular përfaqësohet nga cisternat e shkurtra të izoluara dhe të shpëndara. Ribozomet e lira janë në gjendje të rregullt. Por dallim nga qelizat tjera epiteliale, qelizat e Langerhansit kanë retikulum endoplazmatik të lëmuar të bollshëm. Mitokondrat të cilat në preri janë të rrëmbullakta ose të zgjatura janë të shpeshta, por ka edhe pak li lizozome. Mel melanozomet dhe filamentet citoplazmatike janë të pakta, kurse desmozome nuk kanë veti karakteristike e këtyre qelizave është prezenca e granulave të tyre. Granulat janë më të shumta në zonën e golxhit, por janë të shpërndara edhe në përcitoplazma. Ato dallohen në bazë të ndryshimit të formës në prerje në dy dimensione. Në përgjithësi duken si formacione shkopthore, të cilat janë të ndërtuara nga membranat kufizuese që mbështjellin një varg grimcash prej 90 angstrom. Prerjet shkopthore mund të vazhdojnë në njërin skaj me një vezikull të gjërë, duke kryuar një formacion të njashëm me reketin në tenis. Rallë, vezikulla mund të gjendet në form të shkopinjeve. Prerjet e ndryshme mund të përqyqen kryesave diskoide ose kristalore në pjesën vezikullare në njërin prej skajeve terminale. Funksioni dhe origina e qelizës e langer hansit nuk është e njohër. Shumica e të dhenave që janë në disponim, bazojnë në atë se ato nuk janë me origjinë nga melanocitet dhe se janë tip i veçantë i qelizave. Melanociti. Melanocitet epidermale vendosen në stratum bazale të epidermisit në, në proporcion të një qeliza të pigmentuar në 4 dheri në 12 qeliza epidermale, ose keratinocite. Qelizat kanë si përfaqet të qregull, por me desmozome lidhen me qeliza tjera. Zgjatimet e holla dendritike shtrihen nga lartë në qelizave epidermale, në, në qelizave epidermale të stratum malpigi melanocitet në, ba në bazë ka bërtham të rrumbullakët e cila mund të ketë edhe thellime. Aparati i golgjit është mirë i zhvilluar dhe gjendet afër bërthamës. Mitokondrit janë relativisht të shumta. Këto qeliza kanë pak filamente citoplazmatike dhe cisterna të retikulumit endoplazmatik granular, të si dhe ribozome citoplazmatike. Melanocitet të cilat përbajnë përmbajnë enzimën tirozinazë, janë faktor vendimtar për sintetizimin e pigmentit të zi nga tirozina. Melanina është e deponuar në granulat sekretore të njohura me emrin melanosome. Këto trupësa ovale me gjatsirë 0.6 dhe 0.7 mikron kanë ndërtim të brendshëm të komplikuar nga lamelat koncentrike të dendura. Substancën nga acela janë të ndërtuar e lamelat regon periodicitet. Ndërtimi i brancëm i melanosomeve është i erësuar nga me grumbullimin e melaninës. Granulet e melaninës barte në qelizat e malpigut. Qelizat e malpigut mund të grumbullojnë sasi të madhe të pigmentit, për këtë pigment në sasi të pakët e përmban vetë melanociti, i cili atë aktivisht e sintetizan dhe e sekretanë. gjendrat e krinit të djersës qeliza e shëndrëtshme. Pjesët sekretore të gjendrave e krinit të djersës përbëhen nga qelizat e shëndrëtshme, ose të qarta, qelizat e erta dhe qelizat mioepiteliale. Qelizat e qarta vendose në membranën bazale dhe në qelizat mjë epiteliale. Ato rral arin në gjirë të lumeni i gjendrës, por kufizojnë kanalikula intercellular të vegjel, Këto qeliza janë të rëmbullakta ose poligonale, kurse bërthama është në qender. Veti ose karakteristikë citoplazmatike më e një shprejhur, janë grupet e mëdha të klikogenit të cilat mbushin bushin apsirat të mëdha të citoplazmas. Mitokondrit ovalet të mëdha janë gjithashtu prezencë e regullt në këto qeliza. Ato posedojnë shumë kthina të cilat shpesh të rjenë në organel. Aparati i golgjit është të afer bërthamas, kurse me te janë të bashkuar disa granulat të imta të dendura. Nuk ka shumë cisterne të retikulumit endoplazmatik, por ka edhe pak ribozome të lira. Qelizat e qarta fëqinje posedojnë zgjatime gishtore, komplekse ose interdigitale. Ato janë të hola dhe zakonisht të gjata, por shpesh burojnë nga zgjatimet endoplazmatike të gjera, të cilat përmbajnë në mitokondre. Disa mikrovillet të shkurtra shtrien në lumen të kanalizave. Qelizat e qarta ka në gjashmëri të caktuar me qelizat e gjendrave të njëltat të zëgjëve, por vjet të eksin në atë se këto qelizat të qarta mund të luajnë në do një rol në ekskretimin e kriprave. Në është produkt i lëngët ose ujor e cila përmban tisa kripra duke përfshirë kloridet, fosfatet, uren, amoniakun dhe acidin urek. Gjendrat e krime të djersës qeliza e errët. Gjendrat e krime të djersës janë gjendra të zakonshme të djersës, të cilat gjenden në tërë sipërfaqen e trupit, përveç në buzë, glans penis dhe në shtratin e thonit. Pjesa sekretore ose terminale e gjendrës tubulare të gjatë lakohet ose përdredhet dhe vendoset në dermis. Në pjesën sekretore njihen dy tipe të qelizave, qelizat e qarta dhe qelizat e errëta. Qelizat mio epiteliale janë të renditura për periferisë së tubullit. Qelizat e erëta të gjendrave e krinit të djersës rrethojnë lumenin kryesor qendror. Këto qeliza janë cilindrike me bërthom të vendosur në bazën e qelizës me organelet e zakonshme shtesë, të cilat gjenden në qelizat tjera sekretore. Ribozomet e lira dhe cisternat e stërgjatura të retikulumit endoplazmatik granular mbushin bazën e qelizës. Aparati i gollit është i vendosur mbi barthama, është mirë i zhvilluar dhe me shumë granula sekretore të vogla të ngjitura me atë. Granulat sekretore të mëdha mbushin pjesën apikale të qelizës. Konsiderohet se granulat janë të pasura me mukopolisaharide dhe mukoproteina. Mitokondrit të stërgjatura dhe me pa granulat të glikogenit shpërndahen në dërmjet këture elementeve. Në sipërfaqen luminale gjenden disa mikrovile të trasha, por ekzistojnë edhe disa plika laterale dhe pse këtë ato nuk janë as për së të komplikuara, si kurse ato në qelizat e qarta. Qelizat e tjera e egzistuese në gjendrat e krine, për nga karakteristikat e tyre janë në mes në dërmjet karakteristikave të qelizave të qarta dhe qelizave të erëta. qeliza e gjendrës apokrine të e djersës. Gjendrat apo krinet djersës, ose gjendrat glomi ose me aroma, gjendrën në aksila, rrëth organeve genitale dhe anusit. Dalohen nga gjendrat ekrine nga ajo se janë më të gjera, janë të lidhura me folikulin e fije së flokut, dhe po ashtu prodhojnë sekret viskoz Gjendrat e cerumenit, Në vesh, në kanalin e jashtëm të veshit dhe gjëndrat e mollit në skajin e palpebrës, janë gjëndra apokrine speciale të djersës. Qelizat e pjesës sekretore që rrethojnë gjëndrat tubulare glomiforme janë cilindrike me bërthamë e cila vendoset në qendër ose në bazën. Pjesa apikale e qelizës fryhet dhe del në lumen duke formuar kupën citoplazmatike. Disa mikrovile të shkurtra shpërndahen përgjatë sipërfaqes apikale lateralisht dhe posaqërështë në pjesën bazale, plasma membranat në forma gishtore ose interdigitale lidhen. Në pjesën bazale të qelizës janë të shumë të aribozome dhe sistema të retikulumit endoplasmatik granular. Bi bërtham vendosit aparatit i golgjit i shprejhur. Granulat sekretore përbëhen nga kryeset në formë fjolash me dëndësit të lejtë që burojnë nga kompleksi i golgjit dhe gradualisht rritin ka apeksi i qelizës përmbajtja e granulave në të cilat është një mukos polisaharid, lirohet me bashkimin në me plasma membranën apikale. Ky tipi sekresionit është të më shumë i tipit merokrin se sa i tipit apokrin, me të cilin humb një pjesë e citoplazmës apikale. Te njeriu granulat sekretuar janë të pakta, kurse granulat tjera të cilat përmbajnë në grupe sulfidrike dhe disulfide, po mund të ke, po mund të kenë edhe keratin, janë të zakonshme. Këto formacione komplekse përmbajnë tufa të filamenteve të holla të përzjera me grupe të ndryshme të substancës elektronikisht jo transparente, e cila është me siguri me natyrë lipidike. Kjo substancë e fundit mund të grumbullohet dhe mund të shlyej ose të fshi ose të i bëj substancat të tjera të padukshme brenda granuleve. Do njëherë zona qëndrore e granuleve është me densit të lejta dhe pa strukturë, gjithashtu mund të gjenden pak granulat të dendura. Mitokondrit e njerëzit janë të, mëdha, janë të mëdha dhe përbëjnë këthina të mëdha të cilat shtrije në matriksin e dendur mitokondrial, jo të zakonshëm disa filamente të imta shtrihen në citoplazmë ndërmjet organeleve. Kupa citoplazmatike apikale përmban më pak organele të mëdha se sa vetë qeliza. Qeliza gjendrave dhjamore Gjendra dhjamore se glandule se janë të shpëndore në përtërsi përfaqen e lëkurës me përjashtim në shuplaka dhe shputa ato janë të janë gjendra të thjeshta alveolare të degëzuara të cilat me shumë rrezione zbrazën në çapën e folikulave të fjesë së flokut. Gjendrat e meibomit në palpebra janë posaçërisht gjendra dhjamore. Qelizat e gjendrës së janë qelizat të mëdha, shumë stresore, të mbushura me pikë zalipidike. Sekretimi i tyre është i tipit holokrin, në të cilat qeliza shkatrohet dhe përmbajtja e saj i bashkohet produktit gjendror vajor që quhet sebum me qelizat të cilat aktivisht sintetizojnë në pikëzat lipidike, nuk janë ashtu densisht të ngjeshura, por janë të ndara në pjesë të mëdha të citoplasmus. Pikëzat lipidike shpesh janë të përbëra nga substancët me dënsi të ndryshme, nga substancët me dënsi mesatare të cilat janë të dendura ka periferia e pikëzave dhe prej substancëve transparente të cilat zakonisht vendosen në qendër. Përmbajtja e pikës lipidike përmban kolesterol, kolesterol estere dhe fosfolipide. Pikëzat lipidike janë të rrethuara me cisterna të shkurtra dhe vezikula të retikulumit endoplazmatik të lëmuar. Këto elemente të fundit janë të shpërndara në këto qeliza, kurse ribozomet dhe elementet e retikulumit endoplazmatik granular janë të pakta. Në citoplazme gjenden disa granulat të glikogenit. Mitokondret janë të zakonshme dhe shpesh të sërgjatura që posedojnë dhomoza ose këthina tubulare brenda matricit të dendur. Aparati i golgjit është mirë i zhvilluar dhe përbëhet nga cisternat e shtypura dhe vezikulet e vogla. Vakuarat e vogla dhe cisternat e qregulta janë të bashkuara me kompleksin e golgjit. Qeliza epiteliale e epitelit shumë shtesor të sheshtë epiteli in njom. Epiteli shumë shtesor i shesht i mukozës është indërtuar nga qelizat jo plëtsisht të keratinizuara dhe qelizat e keratinizuara. Epiteli këtë i tipi mbulon hapsiren e gojës, ezofagun, vaginën, uretra feminina dhe pjesën anteriore të kornesë. Sigur se edhe në lëkurë, në mukozë epiteli është shumë shtesor i shesht qelizat edhe pse në esencë kanë ndërtim të ngjashëm, sikurse qelizat epidermale, dallohen me disa veçori rëndësishme. Këto dallime qëndrojnë në raport me humbjen e keratinizimit të plotë, shtypja ose sheshimi, tharja dhe forcimi i qelizave dhe keratinizimit të qelizave epiteliale, paraqitja e proteineve fiore, keratina. Ato përmbajnë granula keratohielinit të pakta, kurse bërthamat janë të rezervuara në shtresat si përfaqësore. Qelizat nuk janë ashtë të shtypëra si kursa ato në stratum korneum të lëkurës. Këtu është ilustruar qeliza nga zona e mesme e epitelit. Ajo së paralel me si përfaqën e epitelit dhe posetan një numër plikash si përfaqësore dhe zgjatimesh. Nga zgjatimet e qelizave fëqinje formohen desmozomet. Bërthama është vendosur në qender dhe përmban bërthama zënë, pëse nuk leulusin. Në sipërfaqen e këtyre qelizave, më të theksuarat janë tufat e tonofilamenteve, të cilat shtrihen në të gjitha drejtimet, por edhe në zgjatime. Aparati i Golgi gjendet afër bërthamës, mitokondret dhe disa cisterna të shkurtra të retikulumit endoplazmatik granular janë të shpërndara në për citoplazmë gjejmë edhe ribozome posaqërish në epitelin e vaginës dhe granulat të glikogenit. Më të zakonshmet janë ofër si përpatjes e qelizës granulat ovale të pakta dhe janë granulat të mbështjela me membranë. Ndë njëherë granulat e keratu i halhialinës vendosen bi tonofibrile. qeliza mezoteliale. Membranat seroze në të cilat marrin pjesë peritoneumi, pleura dhe perikardi janë të mbuluara me një shtresë të qelizave epiteliale. Qelizat mezoteliale, të cilat mbulojnë në kavitete trupore, janë të shpeshta, kurse bërthama i përshtatet formës së qelizave. Sipërfaqja apikale e qelizës mezoteliale posedon mikrovile, për të cilave disa janë të gjata. Vezikulat pinocitoze gjenden në vendin e ngjitjes ose bashkimit me të gjitha sipërfaqet qelizore duke përfshirë edhe skajet laterale të shrregullta. Kompleksi i vogël i golchit është i vendosur afër bërthamës. Në citoplazmë gjenden cisternat e retikulumit endoplazmatik granular, pak mitokondre, ribozome dhe disa lizozome. Në zonat qendrore të qelizës mund të gjenden një numër relativisht i madh i vezikulave vezikulat me siguri flasin për shkëmbimin aktiv të lëngjeve në dërmjet qelizave mezoteliale dhe lëngut seroz në hapsirat ose kavitetet e përmendura. Mikrovilet lehtësojnë këtë proces duke e rritur si përfaqen e cila shfridzojt për shkëmbimin e substancave të tretura. Qelizat mezoteliale mundin gjithashtu të pranojnë e substancat në formë grincash. Qeliza sinoviale Hapsirat artikulare mbulohen me grupe të rralla qelizash, të cilat gradualisht shkrihen në indin lidhor i cili qëndron i vendosur nën ato qeliza. Qelizat sinoviale që e përbojnë këtë këllëf dhe të cilat duken si kurse fibroblastet të modifikuara, kanë shumë format të ndryshme të shregullta. Prej si përfaqës qelizore prominojnë mikrovillet dhe zgjatimet të ndryshme të shregullt, dhe zgjatimet citoplazmatike. Qelizat kanë në qendër bërthamën ovale ose të rrumbullakët me bërthamës ose nukleolus dhe të copësat të heterokromatinës. Në citoplazmë gjenden disa cisterna të retikulumit endoplazmatik granular, të shkurtëra dhe ribozome. Tokjet e lamelave të Golchit janë të vendosura afër bërthamës. Në fundin e lamelave gjenden vezikula të zakonshme të vogla afër aparatit të golgjit dhe në tërçelizën gjenden vakuola të mëdha të cilat përmbajnë substanca mesatërisht të dendura. Këto organele munden me qenë në lidhje me sintezën e hialuronateve të një mukopolisaridi të lëngut sinovial. Disa granulat të dendura uh, janë të ngjashme me lizozomet. Vezikulet e vogla munden me qen për nga natyra vezikula pinocitoze dhe duken përgjatë sipërfaqes qelizore. Vakuolat e mëdha të kufizuara me shtresën fiore vazhdojnë në plazma membrana dhe së të tilla si të tilla gjendet gjenden të lira edhe në citoplazmë. Ky aktivitet sipërfaqësor vezikular mund të paraqes shkëmbim reciprok të komponenteve tjera të lëngut sinovial qeliza sinoviale përmban gjithashtu mitokondri të shumta me dhomëza ose kthesa tërthore. Filamentet e imta delikate pa ndonjë bazë janë të shpërndara në përqeliza. Qeliza epiteliale me zenkimale Epiteli me zenkimal përbën një shtres të qelizave të sheshta të cilat kufizojnë në hapsirat subdurale dhe subarachnoidale, hapsirat perilimfatikit të veshit të brendshëm dhe dhomzës së përparme të syrit. Këto hapsira lajmëronë si kavitete brenda indit lidhor, kurse rethohen nga epiteli me zinkimal që duket se kryohen nga qelizat e shtypura të njashme me fibroblastet. Qelizat epiteliali me zinkimale në regionet të ndryshme për nga esenca janë të njashme, kurse për nga ndërtimi nuk janë të komplikuara. Këto janë qelizat të sheshta dhe me formë dhe në forma gishtore ose interdigitale, Bashkohen ose kalojnë përtej te qelizave fqinje. Në skajet apikale laterale formohen lidhjet intercelulare. Si përfaqe qelizore janë zakonisht të lëmuara me pak mikrovile, kurse invaginacionet pinocitoze e gjende në membranën bazale ose apikale. Bërthama është ovale dhe i përshtatet formës e qelizës. Aparati i vogël i Golgjit është i vendosur afër bërthamës. Ka vetëm pak cisterna të shkurtra të retikulumit endoplazmatik granular, kurse membranat e lëmuara dhe vezikulat janë më shumë. Grupet e ribozomeve të lira gjenden në hialoplazmë, të cilat kanë densi të lehtë. Mitokondrit janë të rrumbullakta ose ovale në prerje, kurse për nga ndërtimi nuk janë të komplikuara. Në citoplazmë gjenden disa lizozome.